Reforma zgjedhore zuri i përsëri sot vend kryesor në polemikat politike të kryeqytetit, ndërsa diplomatët amerikanë dhe evropianë u takuan sërish për të diskutuar mbi situatën politike të Shqipërisë në prag të një marrëveshje të shumë pritur mes forcave kryesore politike. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca ftoi për një takim në zyrat e delegacionit evropian ambasadoren amerikane Yuri Kim dhe atë britanik Duncan Norman dhe të drejtuesin e përfaqësisë së OSBE-s ambasadorin Boshart. Kryeministri Edi Rama përmendi bisedimet gjatë një fjale në parlament duke shpjeguar lëshimet e bëra nga ana e shumicës socialiste. Pavarësisht se ne mund ta bënim këtë proces në mënyrë të njëanshme, pavarësisht se ne mund të gjenim votat në këtë parlament pa pritur asnjë lloj konsensusi apo autorizimi nga ata që e braktisën parlamentin, ne nuk e bëm këtë. Diplomatët perëndimorë takuan edhe një herë më parë me ftesën e ambasadores amerikane, ku ndërmjetësuan për disa orë një marrëveshje mes forcave kryesore politike për reformën zgjedhore. Në fund të takimit, ambasadori Akim tha se qeveria bëri lëshime nga pozicioni i saj dhe tashmë ishte rradha e opozitës që të fliste. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha në mbrëmje se ende i kishte mbetur edhe një çështje pa u zgjidhur për integritetin e procesit zgjedhor. Është bërë progres drejt dakordësisë për administrimin zgjedhor. Ka mbetur një çështje pa zgjidhur. Dua t'i siguroj shqiptarët se opozita e bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Sipas ambasadores amerikane në Shqipëri Yuri Kim, fjala e fundit për një kompromis mbi reformën zgjedhore i mbetet opozitës, ndërsa shumica socialiste i bëri lëshimet e kërkuara. Ajo theksoi se opozita duhet i thotë po një marrëveshje shumë të mirë për reformën zgjedhore. Diplomatët perëndimor ndërhyjnë për bisedimet midis partive politike, pasi Këshilli Politik nuk arriti ta përmbyllte reformën zgjedhore brenda datës 31 maj. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.